Sa po kushton për qajo lopë? 4.000 euro. Do me thonë Po, borës 4.000 po. euro. E këto tjera sa po mi shet? 3.000 që kjo e kuqa, sa sa për qef, e kom shtat barra, e du shumë. Kur të bëhet puna me shit një veça, një lopa, Po, një unë e diçka. kaj, më vëjme, kom dashni për to shumë. Kom qef, më më merr me to. A ke mjera lopë për lopë? Vallaj, këgja më të s'ku mje lopë. A do me provu? Po e kisha provu, ve... Hajde, hajde. Dhe sa Hajde, s'më hajde, jo, hajde, shkon, hajde, vëllole, hajde, bal, oç, oç ke mort. Okej, Okej. u mësova dhe më thonë edhe me mirë se këgja Po. më të s'më ka ra. 10.000 euro. 10.000 euro, do Po. me thonë ju është bërë shtalla. Mo të mi i jepi, i jepi një masar, më merr me lë, më merr me dele, sansa. Do me thonë këtu ki edhe Po, shpes po, shpes. ti. Pula, Pula, qura. qura, edhe mshtine në punë, Alfred. Po, po. Qëta janë qatë e mi, që kjo është Zakarica jam, e ka ka me sakate, po në rrugë e ka- e kena gjetë, e kena morë. Mirë se mi dashur përshëndetje prej meje Lauretës. Sot e kemi terrenin në fshatin Lubov të komunës së Istogut. Këtu kemi ardhur me taku një fermer shumë të ri në moshë, i cili quhet Altrin Ajdinaj. Ai do me thonë ka disa lopë, mbon lopë edhe i don aq shumë ato. Sot kemi ardhur me taku edhe me japë një shembull shumë të mirë për gjithë ata që për gjithë ata që e shikojnë këtë video. Hajde një shkojmë ta takojmë Altrinin edhe të shohim qa kena me bisedu me to. Na Altrinin e gjetëm këtu në orë të punës, pe thëm Altrin përshëndetje. Si je, a i mirë? Lirisht që t'ja ato. Qysh po kalon tini? A je mirë? Mirë, mirë ti, Përshëndes, më shëndet. mirë, mirë ti, Qysh po kalon? mirë. Po më vjen mirë, na do me thonë sot kena ardhë me të vizitu ty. Po, faleminderit, keni pa të kom ardhë. Faleminderit edhe ty, edhe na kanë tregu që i djalë shumë punëtor edhe që i don Po. shumë sidomos Po, do me po. thonë lopë, Po, edhe ki shumë dashni për Po. to. Unë po du me të pyet një herë në sa e nis dita jote. dita jem janë nisë në sh- në 7 ora. Në 7 mëngjes Po, i çohesh. deri te në ora të 4 mas dite, që të me to. Ti je 18 vjeçar, Po, je 18 shumë i ri në Po, moshë, po po. për kundër moshës, do me thonë i don shumë. Po, E qysh ka fillu dashnia jote për to, Alfred? dashnia jam, ka fillu, baba jam e ka ble një lopë, Aha. e, e ka bo, u, u bo viqi i parë. Po. E kom thonë, a kom mund ti me rrit? Ka thonë po. Ka thonë, a bedon që të punë pra bëj? Ka thonë po. Mhm. Tani unë e kom pa që me vazhdo, që të punë, Do me thonë kështu kur e ka ble baba jote një lopë, po, e ka bo një viq. Edhe masanej viqin ti ke dosh me rritë Po. dhe kështu i ke shumë po besoj një po, mas po. një. E, sa është e vështirë mu kujdes për to? E, e vështirë se është vetë dojnë punë, të më po të punë. Dojnë punë Po. edhe dashni. Po dashni të madhe. Po, Tash ti për shumë edhe një vesh Po. të sa mujsh është kë? pes, 5 mujsh. po pes, Okej. Edhe i paske do me thonë 5 lopë. po pes lopë. A i shet produktet e qumshtit Altrin apo e sh, i shet mënoj për mish? E shesh për djathi, Djathin. po, Sa për shkon kilogrami djathi? 6 euro. 6 euro. Po. A po ko të interesum hiq eh, me ble? Ka pak shumë. E, po këtu në Lubova mbojnë lopë ndoshta. E, ferm, e, fermieri i dytë jam në Lubovë shtë. Do më thonë veç dy fermera janë? Po, Po qysh në gjithë ky katon i mire, me natyre, me Z- z- ora, livodhe, po, zdojnë, po them, i, i vjen era. i vje era. Po, E zdojnë. pse po mendoj që ka ardhur kjo ditë Altrin, se mu po më bën përshtypje edhe për, ti je shumë i ri edhe padyshim që je një shembull eh, shumë i mirë për gjithë ata që na shikojnë. Po. Ti i don kaq shumë, po njerëz të tjerë pse pse po mendon ti që s'pi dojnë? Puna, puna, puna e, e brave zdojnë brat, mi majt lopët. Qik, qëto qika zdojnë mi majt lopët, Vajzat, qëto po. vajza zdojnë mi majt lopët. Valla keq. Po, ka shumë keq. Keq për shkak Po. se gjithçka fillon prej tyneve Po. dhe na ashtu kështu kena me i bli produktet e Po. qumshtit dhe bilmetin e këto. E deshta me të pyet tash ti pishe, ajo është borsa atje? Po, Se e vrejta me Po, një herë. po. Sa po kushton për shembull Altrin çaj e lup, nëse unë du me ta blej. 4 4000 euro. Do me thonë Po. bors 4000 euro. Okej. E këto tjera sa po mi shet? 3000 që kjo e kuqa, e kjo, e kjo të njëjtë se ajo, e kjo, kjo të 2500, që kjo 1000 euro. Mm. Që ajo, që ajo këtë 4000 euro, që kjo kesh 600 euro. Qysh falem. 600 euro ky do me thonë 5 Po. muj, okej. E të dishta me të pyet cilën e ki ma për qefi prej këtyne. E, qëta sa për qefi, e kom qëta të bardha, e du shumë. Që to të po. bardhën, pse e ki ma për qefi? Kjo o kon e vogël, o kon pak pa qef, Ah, okej. s'ka mujt më jetë, tash e du, shumë e du, o kon s'ka mujt s'ka mujt më jetë. Ah, Do me thonë, e ka pos një problem Po, kom edhe po. s'ka mujt me jetë, se ty Po, dashnia për to ka fillu që atëherë. Po. Do me thonë, ti këto e pas ke rrit prej veç kur ka qenë. po, heshta e kom prit. Edhe këto e ke Po. rrit. Mu po më pëlqej ka edhe që e kuqi. Po, që e lopa kuqe është shumë e E mirë. bukur E, unë e du. shumë. Po tani me dhe muzikën këto. Po, E muzikën pse e ulshën? muzike kanë thonë e kom një mbes Mhm. e, kanë thonë një mjek, ka thonë të mjef muzike, lopa, dhe më ma qetë, rrën ma qetë. Relaksohet, Po, a? këtë po. E, a po sheti relaks të tu kur pja lëshon muzikën ajo? E, pak po, E çfarë muzike zakonisht i lëshon, as s'ka lidhje veç. ti bezdi. Një Çfarë radio, da? që të një radio është. Okej, Ti do be- më do çfarë e dalin ato. Po. Okej. E qysh po duket ty Altren, ë çmimin i lope 3000 euro, për shkak se ti pe vrej, ndoshta i ke ndjek edhe Po, intervistat e Po, tjera. po. Edhe tash ti po ka edhe njerëz që dikujt pi pëlqen, po Po, çmim po. dikujt ju. Unë unë i pravi i du lëpt lëp mi pat. E, ka dash më konë ma shajt, s'po dojnë mi mot lëp. Lëp s'dojnë mi Po do, mot. do me thonë 3000 euro pak, hala Po, ma shtrejt po, do të pak ma merri. shajt, po, s'dojnë. Do me thonë se shumica prej nesh jetojnë në apo Po, fshatra po. dhe prap nuk po dojmë mi Po. mbajt lap. Lëp, që të lëpt e mia e hojnë sonë, sonë bio, që të rrinë jashtë, jashtë tash, i, qet, i qesin para verë jashtë, tani dejtë në vjesht rrinë në bar, ditë e natë. Ë, Do me thonë i Fshut. i bio. Po prit bio rrinë. Bravo, të koftë që po i dë kaq shumë edhe po kujdesesh ndoshta kaq shumë për Po. to. Po, ë, kur të lëndohet ose kur smuhet një lopë, Po. a një është keq, a? Unë e nina shumë keq, a dhe në vëjme, tani fill ja thirri mjeki, veterinari. Mm, ja thirr me një herë mjekun. Po. Edhe po- ti ma, do më thë pas kamerës, më Po. the që kur të bëhet puna me shit një veç, a një lopa, Po, një unë e diçka, kaj, në vëjme, kon. po, a dhe në vëjme, e kom rrit vetë, kom dashni për to shumë. Qaq shumë, do më thë lidhesh emocionalisht me to, sa Po. që të vjen me qajt, kur Po. të vjen Unë e vi në shtatora ja i ke ple, i mjeli, vetë, E ti do me thonë altrin vetë kujdesesh për po, krejt po, tua, vetë, po, vetë. his lodhesh, Jo, hiç lodha, kom qef, më merr me to, i dënë qaq shumë. po, Mu po më vjen shumë mirë që kish kaq shumë dashni edhe sidomos Po, me një moshë kaq të re, do me thonë, je rast shumë i rrallë, a po, e din? po, po, e di. Po qa i kishe thonë atyre, hajde vazhdojna pak edhe në pjesë të tjera, qa i kishe thonë altren atyre që ndoshta s'po dojnë mi mbajt lëpt, edhe sidomos rinia, Po. po, bes, po besoj bashkëmoshatorët e tu nuk kanë fort interes të kjo pjesë. Tash s'dojnë, po thojnë, pse më më rajt me lëp, s'bën më rajt me lëp, pa lidhje më rajt me lëp. E pse s'bën me nejt me, me lëp? Pse pe kanë këtë mendim? S- Po thojnë era, po vjen era ple, pa lidhje, më rajt me lëp, marra. Gjatë takimeve të shumta me fermer, Po. kom dëgju që që dashnia për lopët ose për Po, po. delet ose për të shtin edhe mi emru, mi jap emra Po, do të po, thonë po, lopëve. po. Çfarë emra kanë lopët e tu? A në nisën? Po nisa tregoj me. Kuqa, barra, shyta, go- gala, e kaprolla. E këti, a e kënë gjitha Që ju? di gati. Alo, do Alo, më thënë ja. dhe i të rritet Po. edhe pak. Okej. A ki mjera lopë për lopë? Valloj, këgja më të s'ku mjelja. A do me përvu? Po e kisha provu, veç ndoshta s'më qatë shkelma. Ja, ja, ja. Hajde provojmë, cila është ma e urtë? E, e kuqja. Qaja? Po. Hajde, a e kim naj... Hajde. Veç heq ma që to se po tutna pak. Hajde, hajde. Ndoshta Hajde, s'më hajde, jo, hajde, shkelmën, hajde, vëllole, hajde, bal, aq, aq ka mort. Se ndoshta s'më nje. Poshtë kuqe. Kuqet. Hajde ka dalë këtë. Okej. Okej. U mësova dhe më thonë edhe me mirë se këgja Po. më të s'më ka rrë. Faleminderit Altrin Po, që S'ka gjë mos tani. edhe mësove me mirë. Po, A janë shtira hiq to, a dojnë kujdes, a të njohin Altrin? po muaj, pa muaj s'mujn, vetëm në i mjeli, që kërkon se lojnë. Ti vetë, do më Po. thonë se lanë kërkon këtë nohër. Po, unë se lo. Unë vet vet kom qef më një me merr me to. Vetë ki Kom qef. qef zanat, Mhm. e kom qef që zanat. Kjo është maqina, a, a keni qef me po? Okej, kjo maqina për mjeljen e... Po, Ah, po. në rregull. Tash do me thonë, po besoj ja u ka një mu dhe kjo pak, a? Po, kjo pak. Edhe ja lehtëson, po mendoj një pjesë shumë po. të madhe të punës. Po. E pse s'e lën kërkon me hi te lopt? E, i fshirë, ma mirë se unë s'ka kush me i fshirë, unë vetë i qes, ja zgjidhë sa unë mirë, i qes mirë. Edhe tjetë nashta i stresujnë, po, edhe po, ti s'don me po. stresu. unë s'ja hi kurrë me shtagë, unë vetë i foli, aty me fjalë, i urt të veni vetë. Mm. Edhe do më thonë kështu i ke mësu edhe s'ki qef me lonë po, kërkon me Qëta e kena ble, mm -hmm. para një vite, tash u, u, u bo e mirë. Ah. Shumë e mirë u bo. E, a të kish dhimt me shit nashta qëto që e paske ma të preferumen? Po, shumë po. Edhe po besoj se kishe shit një herë, a? S'ka shanca. S'e shet to, hiç. Po, s'ka shanca, s'ka. E një është dhe ma e mirë, e te jam fëndë shumë e mirë e urtë. Edhe ajo po. tjetra, po ajo do me thonë edhe po. barzë, kë ka. A do me prek, a, a ki qef? Vallaj po, e kisha prek. Veç nëse s'më sulmon a diçka. A, po më tutet mu pak. Së më nje. Dhe më hamë. Mu po më pëlqen shumë po. kjo dashnia që e ki për tu, edhe sinqerisht edhe ky vit që sa i mirë. Sa po. mu i pat kë pes, Pes, pes. Që shtallë e këna maru si një vjet, i na kon, e këna po një vend, në gjendje të keqe shumë, mm -hmm. tash kjo, qëko ma mirë na ka, E kena maru, na ka bo 10.000 euro. 10.000 euro, do po. me thonë ju është bo shtalla. Po, po e keni maru vetë Po, vetë me ndihmë të bob, bobit tem. Po, do me thonë po. ju na i komuna, diçka mm, si ka ndihmu. E shta ma ka e shoki bobi, ma ka bo e rotë. A, dhe rotë. Po. Sikur atyre lopëve të Zvicrës, ku ka po, vetë, pa kuprit. Altrin, do me thonë, ti nuk i do veç lopt, po, po. qa do që ka të bëj me po, katun? Po, me katun tana i du. Krejt i po, don. Po, kom qef me dele, me vojja, me tana. Krejt, do me po. thonë. Po, dishta me të pytë, po këtu, çfarë pemë janë? Qëto janë kumbulla. Mm -hmm. Qëto janë kumbulla. So, prafërsisht sa kumbulla janë të? Një 100. Okej, a i shitni gjatë sezonës tyne, apo? Si, baba ki si vjetë po, bon na run zoti, s'na prish bryma, po. Ose vitin e kalum, po, ka, ka qenë po, po, problem. Shumë keq, po. E, Altrin, do me thonë, ti nuk priton hiç, ja. qa do që ka të bëj po. me punë të fshatit. Po, unë e qona prej t'i prit punë të e mija, s'ma nin që asojnë tjertë. E, a lodhesh njëherë? Jo. Asnjëherë nuk nin ja. lodhje. Ja. Hajde vazhdojmë në pjesë të tjera për shkak se përveç kumbullave, përveç lopëve, po. ti do me thonë edhe serën po, e ki aty. Po. Edhe ke me na tregu qa ke mbjell ose qa ke me mbjell sivjet, që e keni marrë, po mendoj... Po, komuna. Po, prej komunës, a? Po. Mm, okej. Po, letra. Tash ti ke me na tregu qa ke mbjell ose qa ke me mbjell këto. Ah, hajde një. Do me thonë këtë e ki edhe serën Po, sere, sera jonë është. Qa ke mbjell këto Spanaq, spanaq, qepë. Mm. Edhe këtu po besoj po. ki me mbush domate, po, speca. Po, patligjana tana lloje, që i ka katuni, sana, hudra. Bravo të qoftë se mu po më pëlqen se ti nuk mjaftohesh, do me thonë veç me pjesën e lopëve. Po. Po ki qef gjithçka që ka të bëj me fshat, me po, katun, po. me e punu. Po, me punu, marak jam. Bravo të qoftë, Altrin. Hajde dalim edhe jashtë edhe më tregon. Po lopët, ku, ku i lëshon ti gjatë kohës verës me... Lopt i lshoj qëty deri te kur e hajnë, që sa si, si pleje me kop. Mm -hmm. Qëty i lshoj lopt, qëty përpjetë, te migjallort, po. migjallort e babi, faleminderit na kanë lanë. Edhe tokat jau po, kanë lanë. Po, toka na kanë lanë. Po. Altrin, mu po më bën përshtypje shumë që dashnia jote për punët e katunit që tash po, edhe ma po, herët, po. ama qa mendon ti për pjesën që nuk po dojnë me punu edhe pe lojnë, po them kështu tokën batall njerëz tash? E, do të me punu, s'bën me lënë tokë, tokë batall, do të me punu, që ti në gjeme motrat mi i jepi, jepi një mesazh, më mirë me lë, më mirë me dele, sa E vërtet nuk është hiç aspak turp, bile sa rrinë të nkohen. Dik toka, dik toka. Pse mos mu mirë me punë të fshatit edhe me... Sa të marra. E vërtet. Mirë mu familje. Hajde dolim edhe jashtë se ti ki edhe shpez, apo? Po, shpez. Qa ki saksisht? I, i, kam, i kam dy qena, dy zagarë, e po. tre qëti plush të vogla. Po, edhe do me thonë edhe pula, po, qura. Do me thonë këtu ki edhe po, shpez po, shpez. Pula, qura. Pula, qura, edhe më shtine në punë, Altrin. Po, në punë. A, po për këto, do me thonë, a i shitni vezë, ta që... Po, vezë, i, i, i shesh, i 30 vo, ka 10 euro tabaki. 10 euro, do me thonë, 30 copa po, të vjen, a? Po, po, katuni, bio. A po ka të interesum me i bli Altrin? Ka, ka pak, po. A po i duken shtrejt ose lirë ose diçka? E, ka pak, do po, do jo, thojnë. Po kryesorja e keni shitjen e sigurt. Po, po, po. Edhe të edhe qëronat po i shohim. Po, po. A do me thonë këtu i ki edhe qentë? Po, qëta janë qentë e mi, që kjo është Zakarica jam e ka ka me sakate. Ah, okej. Edhe ti më tregove për këto po, e, e kena marrë, po në rrugë, e kena gjetë, e kena marrë, e kena vënë qëtu. Edhe mu po më pëlqen, po, Altrin se po. ti e ki zemrën shumë të mirë. Po, shumë mirë. Edhe pse do me thonë, kjo ka qenë me konë të lëndume, e ke marrë, po, e ke pru këtu, po, e ke strehu. Po, po. Edhe po e mbon, po e ushqen. Po. Ai tjetri? Po, hamende. Qena? Po. Ik, ik, ik vetë që pak më i vshtirë është. Vërtë, qatë. Po për këta, do me thonë edhe këta i dënë. Po, këta i du, si, si një ajë tana. Kejt, do me thonë po, krijesat. Po. Bravo, të qoftë, Altrin. Edhe që kesh tu, të thonë edhe pak ma herët, mu po më pëlqen se ki shumë po. dashni. Po. Ti ki shumë dashni për krejt krijesat edhe i merr prej rrugës, po. i sjell në shtëpi, po, po, po. i rikuperon edhe po. i mbon. Po. Qashtu edhe lopën që e ke pas të lëndume, do me po, thonë. Po, po. E ku kjo, ku të ka lind kjo dashni? Pse kaq shumë i don? Unë jam kon i vogël, prindi jam e ka mushë të lopë që të nxojta, e ka bërë qatë vetë, tani kom mm. pasë, po, lakë me rrit, ka thonë rrete. E do me thonë prej po. vogël ka fillu kjo po, dashnia po. jote për to. Edhe bravo të qoftë po. që po i dën kaq shumë edhe po kujdesesh. Po, po. Po tash unë që të thash edhe ma herët, po. rinia fort nuk po ka qef. Po. Me u merr me këtë pjesë. Pse po mendon Altrin që s'po ka qef? S'dojnë, thojnë marre, mu merr me lopë, me qenë. U, u shku koha, thojnë, mu merr me lopë. A je ndje najherë keq ndoshta të ka thonë dikush najherë naj sen apo E, ja, hala, Jo. s'ka për kurrë. Edhe unë du me thonë që ata njerëz që i duket marre ose kështu, thjesht nuk janë në rregull me jetën e vet Ja. edhe me veten e vet edhe s'ka Ja. nevojë hiç me ta Ja. ni, se ti po i jep një shembull shumë të Po. mirë. Po, po. Mu kujdes për ë, Edhe mo, ndoshta mi bo këto punë të fshatit. Po, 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 po. Po, më pëlqen shumë, bravo. Faleminderit. Hajde, ki do me thonë edhe këto diçka? Po, na ti kom do. E ki hala qen, a? Po, i, i kom, i të ajo i ka bo, të ajo, unë e kom ndrome. Po. Tani. Hej, hej. Mos ndoshta më thonë, ta? S'mund më dalë. Mm. Këta po besoj kanë me ta kanë me të ndihmu. Po çta kena. Sa do pak ndoshta për. Çta kena mi mi rujt deri në fund mbrëmt. E unë deshta me thonë Altrin, a ki ondër ti? Çka, po, çka ki ondër? Një ondër e kam, mu bo frizer. Frizer? Po, frizer shumë i mirë. A, të pëlqen, do me po, thonë? Po, po. E lopët kom qef i kqyr. Bravo, do me thonë dy punë ki dëshirë po, dhe si ondër ki qef nesër mas nesër mu bo berber, frizer. Berber, po frizer. E pse të pëlqen kjo punë apo vetë? Vetë, e, e, i shoh, shokët e mi që bojnë. Qysh i prejnë po, flokët po. edhe të pëlqen. Po. Po ndoshta për këtë pjesën e blegtorisë dhe bujqësisë Altrin, a ki naj ondër ndoshta me zgjeru se ti the që i don edhe delet edhe Po po, kismet zoti, po me maru e një shtomë me bo ma të madhe, mi bo tana, mhm. shka është një vend. Po diçka që ki qef me shtu ndoshta në këtë mini firmën tënde të vogël. Me bo një lopë, një, një, një lopë të zezë. Një lopë të zezë, do Po. me thonë me ashtu koleksionit Po, tënd të po, po, lopëve. një lopë të zezë. Kom qef ondra më me bo e, e, e një lopë të zezë. Po besoj ki me bo dhe ato, Po, për shkak se Po, po. ka dalë dalë vonë gjitha. Po. Po ti më the që ki qef edhe dele edhe Po, tana dhi. dele, ta- dele, oj, tana kaprolla, kom qef Mhm. mi, mi pat. Edhe pse ju ndoshta me. Po unë e di që ti e promovon edhe punën tënde pak edhe në rrjete sociale, a? Po, po. Dal pak nga një herë dhe qysh po apo të pëlqejnë njerëz kështu Po, apo janë janë do gjenë shumë ta bëjnë mashallah, sa i mirë, sa edhe sa ta të mirë lopë, viqi. edhe ta vlerësojnë po besoj Po. punën. Altrin, unë po du për fund një mesazh prej teje. Po. Për gjithë ata që shikojnë këtë video, po. qofshin të ri, të reja. Po, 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 po. Ça i kishe thonë atyre që... Mi bo, ma mojtë leva, ma mojtë dele, i kra pjesëm, s'është marre, mani, bëni, andë me pat lopë, sen s'është, katër, po bo një lopë, 3-4 mijë euro, po, po e vërtet. Edhe nuk është marre. S'është marre. Qysh ma ricike, domethonë disa herë këtë fjalë, po. nuk është marre dhe unë po të bashkangjitna. Po. Marre është me bë gjona po. të pahijshme. Ma hi në TikTok live, më bërtit. Zban. Mu sha, mu ofendu, me pi cigare ndoshta fëmija. Po, po. Këto janë marre, me vjedh, me... Po, po. Po nuk është asnjëherë marre me kujdes për punën tane, për Po. Senet që i do zemra jote. Po. Altrin, unë po du me të uru gjithë të mirat po, edhe me të falenderu po. shumë për intervistën e sotme. Po, po, faleminderit shumë. Unë po nina shumë mirë që po e promovoj një djalë kaq të ri në po, po, moshë, po, edhe të njëjtën kohë që ka kaq shumë dashni edhe po e jep një shembull shumë të mirë edhe shumë po, pozitiv. po. Unë falenderoj shumë. Faleminderit shumë. Edhe Hajde. shihemi prapë Prapë, kismet. kismet zoti. Faleminderit Faleminderit shumë shumë, Altrin për faleminderit. pritjen që na Po, ke bë. faleminderit. Tash kena me provu edhe djathin apo? Po. Kur shkojna atje lart Po. kena me provu edhe djathin. Po. Edhe E- shihemi E kena mi prapë. lopë jashtë, apo? Altrin, qysh ndihesh kur i qet lopë, domethonë me kullu? Nina shumë mirë. E di lopa han bar. E, e ngin vete, Krejt bio. po krejt Po, bio. po besoj pak edhe qetësohesh. Po, po. Sa, sa ku i mbon domethonë jashtë, çka bën ti? Unë, A kënaqesh tu i, po, po, tu i shiku edhe Po. tu i ru kështu lopë, se tha. po, po, i ruj, është mirë. Kom dashni me to. Mhm. A din, i du, i kom bo tash si të familje. Po, edhe më tha edhe ma herët që qatë shumë mërzitesh kur vjen Po, vakti me po. shit një, Po, sa që dv- edhe konë. po, Mu po më pëlqen shumë që i Po. don kaq shumë, edhe njëjtën kohë. Po kështu të shtira s'janë, a? Ja, Nuk të- të bojnë probleme. jo, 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 këtu janë turta, Unë po besoj Altrin që ti njihesh shumë mirë Po. sa herë del me to. po nina shumë mirë, si të thona, dal me to, i ruj mirë, i du shumë, Edhe po besoj nuk mundesh pa to. jo pa to kur s'ka mundësi, S'ka mundësi, Ja, hiç asnjëherë. s'ka mundësi. domethonë. jeta e mja, pa to s'ban. As nëse nështë ta kish ofru dikush një jetë mërgim, po ndoshta mund dal pak edhe te kjo pjesa. Po. Ti je i ri në mosh, Po. edhe a ke pos në herë ëndër ose plane me shku me jetu jashtë Kosovës. Përpara po. Përpara kom, kom pa qef më dal, e, e kom pa, po boj jeta e mirë, një lopë, athin 4.000 euro, 3.000 euro, Mm -hmm. mi më nalë që, që të, Do më thonë edhe ti si çdo i Po. ri ke pos Po. plane me, me braktis Kosovën edhe me shku në mërgim. Tash më ju. po, e kom pa 4.000 euro lopa, 3.000 euro lopa, Edhe profitabile me qëndru edhe me Po. nejt. po. Qëro jo, në Qëro jo, shtëpi në tonë, shtëpi tem, po. afër familjes. Dy herë në vetë prejna, prej- prejna postero, Si mungon sen, krejt Ja. ushqimin bio, Po. nuk keni nevojë me ble sen. Po. Edhe bravo. Do me thonë Po. kështu, lopët pe thom kështu të kanë mbajt eh, në po Kosovë në dhe Kosovë. nuk të kanë lënë me shku për një jetë më të mirë mërgim. Ja. Që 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 hajnë barit, nësa mirë është mi pa me hongë bari bio. Qetësojnë, po Po. besoj edhe qaq shumë i dë, sa që nuk e paramendon Po, jetën ja, pa to ja, edhe pa to, nuk ja. e paramendon jetën larg Ja. tyre. E tash ti pesha edhe vetë, po besoj që çdo i ri po ka plane me braktis Kosovën me shku mërgim. Edhe Po. ti ke pos, po Po. çka i kishe thonë atyre që e braktisin Kosovën? Normal për një jetë më të mirë, po a ka në Kosovë? E në Kosovë ka jetë, jeta është shumë e mirë, e në Kosovë më merr me lë, me tana sene, me bileta, çka të dush, Po. në vend tënd jetë, familja jote. Edhe po besoj kishe bë thirrje gjithë atyre Po. që s'ka nevojë me shku edhe me jetu jashtë Kosovës. Po po, kom qef mu merr edhe me to, s'është marre. Absolutisht nuk është marre hiç. Edhe i dën. Po. Në rregull tash kemi na mm, tregu edhe djathin. Po. Okej, kena me provu edhe djathin. Hajde, Do të thonë asolla edhe djathin Po, me provu. po djathi, Kjo është djathi i Po. lopës. Po besoj nona kujdeset. Po me- nona. em, A i mirë? Po, shumë i mirë. Ekstrem i mirë. Po. I lumshin durt edhe seriozisht ë Po. Biles nuk po duket që është i lupës. Po. Si me qenë i deles ose Bal bal, bal bal. Bala bala bala. Kuqe, kuqe, haj. Bal, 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 bal. Bala, bala, bala. Hajde, hajde. Bal, bal, bal. Kuqe, kuqe, orë që kemërt. Prëp. Po. Hajde, kuqe, hajde. Miqtë e dashur ne e përshëndesim bashkë me Altrinin nga Lubova e Istogut po. Edhe kismet shihemi në epizodat po, e po, radhës po, po. Kaloni mirë, faleminderit shumë Altrin po.